Yo, përshëndet i shipe dhe mirë sa erdhët të një video re për gaming. Mirë sa erdhët shipe të një loj e re që quhet The Ball Pit. Është një loj ku najna një fmi që punojna në McDonald's. Edhe Ball Pit quhet vendi i lojrave ku ka topa, shumë asë topa me ngjyra. Edhe kena me lujt këtë loj, është një loj e shkurt, mirë po është pak horror. Kështu që pare se me një shipe lojës me e lujt, sot dikush të dera jem me 4 kit. Edhe kur e hapa derën dhe e pash e kisha marr paketën perfekte nga Manscaped 4.0, që brenda sa ish një maqin prerëse që s'kum pa najher nëj maqin matë mirë se që kja. Kjo maqin si që thash është nga Manscaped dhe është kunder ujt, dhe gjithashtu e ka një teknologi që ja urun lukurën tuajt, dhe gjithashtu e ka dhe dritën LED që ju bën juve drit në përvende që në të ersume. Dhe gjithashtu e ka dhe këtë mbushësin që ju mbushët shumë shpejt dhe është me wireless. Dhe gjithashtu në atë paket ju e merrni edhe Crop Reviver që është për t'ju ndihmuar për kimët e juaja. Dhe gjithashtu në atë paket të keni edhe Crop Receiver apo deodorant që mundi mi qit pasi ta kryeni punën. Mirë po, për një kohë të shkurt që se ju e përsiti tani, ju keni me marrë gjithashtu gratis edhe dy gjona, dy dhurata shumë të mira. Njona prej tyre është një çantë nga Manscaped që ju mund t'i vendosni këtu brenda këtu pajisjet e juaja. Dhe dhurata tjetër është që ju do merrni gjithashtu edhe brek shumë të mira kvalitet. Kështu që mos pritni, shkoni më një herë te manscaped.com edhe përdorni kodin TAULAND dhe i keni 20% zbritje. Dhe gjithashtu transporti është folas, vetëm për një kohë të shkurt, kështu që shkoni më shpejt. Kështu që shipe tash kena me vazhdu lojen edhe kena me kshyrë se çfarë loje është. Okay, boy, I'm very hungry. Jam shumë i uritur. Okay, nuk e di po kjo loja pas ka një muzikë që sun po më mjanal, nuk mësh mjanal zonën muzikës. Okay. Ok, jam ju rritur tha, kjo djali. Ok, jam u qëto me hunger. Eat Happy Meal. Njam, no, I should go play in the play area. Ok, hungra po thot buk tash du të me shku me lujt e lojnë atë aty. Ok, a bën me ditë sa vjet i këmën e, që po luj. Ok, dhe me thonë lojnë atë janë qëto, play area, ok. A pe diren? Ok, Damn, I will need to find a way to turn the lights on. Do të me gjithë një rrugë që shmi mi kallë dritat. A, okej, ko ka dera e mbyllt. O, gjak që kynë për toka, është nëjë sëk që u derdhë. Okej, që shpo shijet, në është ta qelë se mundet më konë. O, që shpo hapën, okej, që? E morëm qelësin. Ta shkojnë ta hapëm derën, okej, nuk... Nuk e di që ajmë të lypën e vetën me shku me lujt e lojnat. O, zëti jemë, nuk e di, okej. Okej. Okej, e kumë dhez rrymën. O, o, o! O, fuck. Vetëm pak. Warning, do not go into the ball pit. Kujdes, mës hini po thët të ball pit. Ball pit që i pëqu që kjo venin që ka lojna. Oke, keni dorë që të. Hello? Oke, që shpëshijet unë jam veta. A bën me dit, qka bën një djallë vetën që tu të lojnat? Oke. Na është mëre ma mirë vetë se sa mu konë me dikan bashk. Ku ka ma mirë shqipe se sa vetë me shku mu knash të lujt, ha? Kërkush nuk të pëngën. Oh my god, oke, ajde shkep të poshtë. Juhu! Oh shit! Okay. Okay, çka ke ky zomër? Oh shit! Kumra te kja, te kta lodrat ku janë, kumra poshtë, a dente poshtë kumra. Okay. Okay, need flashlight, this must have been a toy from that Happy Meal. Okay, oh my god. Që omër kjo ven i lojnave, une se kum di që kjo ven i është shtu i lojnave. Oh, topi po vjen të poshtë. Kush pi gjun topat? Kush pi gjun topat? As kok na vetun këtu, ha? Oh, oh shit. Pi që të naltën të ro. Vesh për imaginoj si sa fmi janë kon këtu, që kanë humb. Okay, oh shit. Okej. Pi që tu janë të ropi në altit ta, shikane. Shpak, që shpëshjet unë e se dija muj me kalu. Oh, oh shit. Vetëm lojnë apo s'ka këtu mëre. Ok, që atë janë altë për shët i shka. Shpak, mësë muj me... Ok, për muj isha me kësy mërune. Ok, vetëm pak.
Po mu isha me kësy. Shalla nuk bi poshtë. Okej. Okej, një qels. This might work on that other door. Okej, kjerë kome punu të dira tjetër. Okej, nuk e di unë akum pos pa tjetër me orë që tu tash. Oh my god. Unë shumë e frikshme. Unë shtë ambienti frikshme shumë. Vësh pak, au kënë për që tu, apo? Dira. Oh, oh shit. Okej, kjo botoni qa bën? Okej, e ku më dhejës qëtë botoni, nuk e di qka bën kjo botoni, po... As nuk e di mas pari ku me shku, po une ku morë, mdo këtë këtu naltë, nuk u desh mas pari që tu naltë me ardhë, u desh... Oh, shit. Vetëm pak, që tu është në fillim që erdha, apo? Okej. Dhe me thonë, vesh pata qef me shirë venin, pak se... Ku jem kone, ku ku morë. Dhe me thonë që tu ku ka kom për botonin, atër du të më këthy, pra. Oh, shit, okej, Nuk e di, po... Okej, që tu pos... Oh, pos ka njëro këta! Topat, okej. Edhe këtu po duka që shtu tash me kalua? Okej. I ku mra pishmonit pse ku marrë të lojnë atë fëmijëve këtu. I ku mra pishmonit! Oh, zët, ka me mdallë dishka këtu. Po ku muj me ikë mësa nese? Apo, a ka nëjë dalje këtu që shmu këthy, që ati ku e më konë të pënu? Oh, shit. Oh, s'pa s'ka rrugë vesh me kësy pusht. Okej. Më dollë për jashta, McDonald's. Pasha zotën. Release him. Shliraja aton. Kanë me shliru mërë? Qka me shli... A pile of balls, what the hell? Kush për dhe mërë? A që janë këta duart mërë? Hello? Hello? Dorë! Qa pa ban një këtu, kush ka i mrena? Okej, ku ka i mbyllt, okej. Plat Jack, po s'ka qëto nuk e di, po... Po s'ka na i qesë qëto, jo... Oh, shit! Oh, my god! Kjo i McDonald'sit! Oh, McDonald's! Oh, McDonald's! Ti o cheeseburgerat! Oh, my god! Oh, ti... Oh, shit! Oh, ti o ket Big Mac-at, ket i kamarakune! Ket i o chicken nuggets, avesh më sumyt! Oh, ma... Oh, mas... Oh, McDonald's! Oh, oh, shit! Oh, oh, oh... Kësa ma shpet? Kësa ma shpet? Oh, shit! Oh god, it stinks so bad here, në tërë dhe i raketë që e këtu. Pa në malë që e vjenë se kitë Jack o veni. O, sa shumë për kësej ka kjo mëre. Okej, që kjo është e mbyllt. Oh, McDonald's, shumë bune. Okej, që tu ku ka një kësi valve, jo një buton. Kjo butoni, nuk e di që a bën, po... Mëse ka... Okej, pas ka ullë pak jo. Mas nga ka hop nga i dirë atje. Oh, shit! Vetëm pak, ka erdha më reunem. Okej, që një më do këtë u qelë rruga. Okej. Oh my god, qonë kjo vend! Oh, du të më ypë që një? Oh, I gotta run, the gap is rising! Duhet me vrapu po thëtë se është të rritë kja! Kese një ku që është të rritë pi poshtit! Oh! Oh! Ma shpet! Oh, shit! Oh, get! A fitova? Ho, ho! Ho, farvenin gusht! Oh, zët! Qo të mdodh mu këtu? Okej. E kam një vend që të vesh me kësy. Tjetë e kas kam ka me shku vesh, du të me kësy pa tjetër, ha? Ha. A petë ku më kësy tash të këta lojnat? Oh, my God, e uraj McDonald'sin. Pi që ti momentin e uraj McDonald'sin, shipe. Edhe pse... Unë pëlqenë ushimet, kur së unë kam e më pëlqenë më ushimet? E uraj McDonald'sin, McDonald'sin është ma i keqin botë është. Oh, freedom. Freedom i bjerë liri. Edhe janë 4 dyrë. Looks like I must find a key to open this. Duhet me gjithë një qesë për me opë këtë dyrë. Oh, ma kam bëllë. Oh, ma kam bëllë, mas më këthy. Dhe me thonë. Janë të mbëllë të dyrë. Okej, njona u pësha hop, njona dirë. Pësaj që... Te njona dirë është qaj qilë si për me mujt me hik. Qo se kona i qels. O, apet me kësui pusht.
Okej, me pas kujdes mas me kësy knina. O, ma mbylli derën. Ajo. Vetëm pak. Që më të ndodhë mërë? Ma hapi tash që derën mu. Okej. A, okej, që qilëse. Vesh, do këtë me pas kujdes se mëjnë. Me të mytë, jo, këta topa së për të bojnë kancel. Me në atash më së po më godosin. Okej, tash e kom qilëse në dash ta mëj me ikë. Freedom? Hapi derën! Okej, më sënë është pra... Por që të? Oh, shit. Oh, my God. Oke, që qëllë si tjetër. This should open the gate. Kje ko me ta hopë po thëta dirën. Okej. Freedom? Yes. Liri. Na dojmë vetëm liri. Freedom. Që tu po është është liri, ja po thëtë. Shqipe. Na kretë kena luftu për liri. Edhe kretë njërës luftenë për liri. Shë që liri, babo. Pasha zotin lirin, pesha. Jem tu e po shqipe dritën. Jem tu... Shko bo mre? Shko. Almost there, gati mrejna po thët. Po, po, edhe pak jem për me mrejnë liri. Oh, shqyr mre zët li... Oh! Oh, shit! Ah, në unën që shpo kesh. Ah, në unën që shpo kesh! Okej. Mëj me thënë shqipë se ka qenë i luj, e shkurt edhe horror mirë po dhe pak qesharoke. Ka qenë e bo me ke luja shumë shpejt dhe me thënë nuk ko një projekt shumë i malë. Kështë që shqipën qësë ju ka pëllqy që ke luja, mytëne me like, mytëne me comment, më sarënë që është me modhe me bo subscribe. David dhe në rrasë i rujtë zotë i dhash pasoj falim të shqipë të gjithë mënë e të ne ju i miru pafshim dhe shqipë i shumë shpejt në video të rrasë që vinë, miru pafshim.